Dokumentet pretendojnë se banka e madhe britanike HSBC transferoi 80 milion dollar nga SBA në Hong Kong përkundër paralajmërimeve nga autoritetet amerikane për mashtrim. JP Morgan transferoi 1 miliard dollar përmes një llogarie në Londër, që më vonë u zbulua se i përkiste Semion Mogilevich, një boss i mafias ruse në listën e më të kërkuarve të FBI-s. Deutsche Bank akuzohet se transferoi para të pista nga pastrues parash që kishin lidhje me grupe të organizuara kriminale dhe terrorist. Edhe banka Standard Chartered dhe banka Mellon e New Yorkut janë pjesë e dosjes së zbuluar. Të gjitha bankat e përmendura thonë se rastet i përkasin të kaluarës dhe sa ato janë në përputhje të plot me ligjet dhe rregulloret. Më e rëndësishmja është investimi i madh në këtë sektor që nga viti 2015. Por pse nuk u ndaluan transaksionet? Eksperti i krimeve financiare Tom Ketting thotë se është e vështirë për bankat të identifikojnë aktivitetet kriminale. Le të bëjmë një krahasim të thjeshtë. Imagjino si kur je duke e qëndruar në një cep të rrugës e Oxfordit në Londër, një rrugë kryesore tregtare. Dhe dikush thotë se duhet të identifikosh persona që sapo kanë vjedhur në dyqane ose kush do të shkojë për të vjedhur. Nuk është aspak e lehtë ta bësh këtë. And this to some extent is what we're asking the banks to do. Ai shton se sistemi global për raportim të aktiviteteve të dyshimta financiare nuk i përshtatet qëllimit. Half a million in the UK, several million. Raportet për aktivitete të dyshimta nga bankat ose kontabilistët arrin në gjysmë milionin në Mbretërinë e Bashkuar dhe disa milionë në Shtetet e Bashkuara. Çfarë bëjnë autoritetet me ato të dhëna? Sigurisht që nuk e shikojnë se cilë ndosje. Politika britanike është po ashtu në qendër të vëmendjes. Lyubov Chernukin, që ishte fotografuar afërisht kryeministres Theresa May më 2019, dhuroi 2.2 milion dollar për Partinë Konservatore. Dosje zbulojnë se burri i saj është financuar në mënyrë të fshet nga Suleiman Kerimov, një oligark rus nën sanksiona amerikane që ka lidhje të forta me presidentin Vladimir Putin. Donacioni i zonjës Chernukin ishte i ligjshëm dhe i deklaruar. Transparency International vlerëson se 100 miliard dollar në formë parash të pista çarkullojnë çdo vit në Londër. Nëse doni të pastroni para të pista, Britania e Madhe ka pajisjet që u duhen. Ka firma juridike, banka globale, qendra financiare në det të hapur, pasuri të patundshme për investim të parave tuaja dhe ka shkolla private për të shpenzuar para tuaja. Prandaj, sa më shpejt që Mbretëria e Bashkuar të përgjigjet krimit financiar, aq më mirë. Ne duhet të lëvizim më shpejt në rregullimin e sistemit, sepse aktualisht kriminalet janë në epërsi. Zoti Ketting thotë se ndryshe nga pretendimet e bankave, aktiviteti kriminal financiar vazhdon të ndodhë në shkallë të gjerë. A i këshillon qeverit dhe institucionet financiare të bëjnë më shumë për të penguar këtë dukuri.